Mirdita, jena pe kompanis vigje vigj e kena një ofertë interesante për juve. Është një plak në Gjermani, në Berlin, po, u konë pranore një kompanis që është të umbyllë. E, dashtë me vetë më s'kini interesa më dënë me ble inventarin. Alo, alo, ti shifsh, arap, të shpis kërë më së gëzëfsh, ma më shenë i birë. S'po në hecë o birë. Po, hecë o birë, hecë, hecë. Dhe të migra birë se që kjo biznes ka pare. Zdo të mëna në birë. Andi me pas pak durim. U, i erdhë shok i këti qelit. Po, po të kuptaj, kryp, biber, edhe një paqit cigara. Okej, okay, për 30 minuta shoferi është para banesës tonë. Qmimin, po, 3 euro bot taksi, 5 euro hamburgerat, edhe 70 cent kompanis. Shtrajt? A mund është bile hamburgerat? A bën bile qatë? A, qifësha a motrën? Një do përmë 70 cent. Alo, e, po ju thrasim prej bankës qendrore? Apo flas me Milaj Majmunin? A, Majuni. E, më falë se këtu ma pas kanë shkru në gabim këtë. E, i madhja, e, ngom, e, a i interesu me blej aksionin në Wikipedia? Alo? Alo? Manoli, u ta qif që janë i nonën, ha? Dhe pa. Pitetve në zabat që tu jem, asë ne produkt se këna shqit. A këne i krejt call centrat përbojnë pare bre? Nështë ta nasin ato ditë me shqitë. Po, po, dykon është një problem. Por, ne me gjitha të do e gjejmë formulen. A, Ljuva, që i ardhën dostat këti qelit, kështë që i bojnë kësoj qitës. E ke vrejt birë që këtë janë nësë maspore që shkanë gjithë mund nga e majta. E ti dejtë fërcuhet. Kërë i bojë drejt. Ma fejt. Bëngjër në shikus të ndëruar. Na e kena bot... Qa bo bir? Qa bo bir, ma fshiga pa laponqën për trupi tem. Së një fshiga të mija që i kom treja, bi. Ajte bje se që të majit se ki që tët vjetë. A më zbo stila i vësht tja, ashtu kështu. Bëngjër në dhe një shikus të ndëruar, na... Kuku, bi. Qire, qështja u kam prish shpijen bubrecam. Ma bit, nena, ma bit, ma bit i njit. O bir, atja u shtin dzemje. Bir, mo nalë, nalë, o bir, nalë. Oj, kuku! Hajde. Bëngjër në shikus të ndëruar. E këna maru një web fake, dhe me dhonë përshesëm oferta dhe produkte fake. E këna blika një numër në mund Gjermanis, edhe... Përshesëm sene që nuk egzistojnë, dëmohon sene përshesëm kur gjë, përshesëm ajrë, pëtën airtime, airtime që stojnë, pëtën që ta televizionës që shesën. Alo, ej, a je për airtime? shumë jena me najqirë ofta. Kuku. Qysh ka thonë një ze koko gjambë, interneti është trafiki pa kontroluar. Plus asojnë, në web e kina shti një far linku, dëmohon ku... Na këna mjë gjithë donator. A përdojnë, të përshamull, kemi shti 100 euro. Edhe i fiton 8 milion euro. 8 milion? U kanë me pagu 70 euro vjetore, dhe me honë kështu për mu antarësu, edhe ka 49 euro në mujtë. Me honë, kujna? Neve. Që na për vetin nuk jena në gjendja një sponsor me gjithë. As veresis na jepin. Qërë, ha? Që fë? Qërë të në. Qërë e s'ke bjerë? Qërë të nëmës. A, që një. Da, bjerë. A e bjerë bëna ka një gjenë që nëse pëmdo këtë dyna me popore. A i dera, bitë skak miskuci! Yeah!
Shëmbërdita, bebi, shëmbërdita që rritojt. Masi e gërë. Dajna, za? Ja shënë o libi, të si qërë, policia, bi. Se në të këmua ta. Si arë, të në nëzë. 870 gram e veti, ufa, mirë. Biro përda. Sa shumë bëvrejt, Biro? Te i përë, po shërë ato përda. E Biro e ragujës. A qëllë më gujëve që pak të këshyre? Shupë më më Allah këshyre që të tanë, qërë? Qërë? Qërë më repullem, gjem hupi, ama më repullem në i ljopë. Ko përshka në Biro, pëtë më ishte kishtë në gujë a i ljopë të? Në që kakon të më pengua, në të mënu që dham. Qia ljopën e nonës, ti se në dalën vomi për pullës, a? Në ledhen, qia raptë? E jo për call center, për në gjetën rabin gjebre familjen. A, se shkruna me bolek, ja? Qia në, qia jetën e nonës. Më fal, a muj me fal më avokatin tem? Qia me nonë? Beq kalë mirë. A është tjera faqe një rëndurë? Për bare, po. A kështu përsa në tjera i në radhe mamate. A o për kështë kuptime? Na lidhën kuku. A jetë mute, jetë mute, jetë qene. A së shkruna me po para e birë. Nuk na jetë sa birë, neve kur gjë nuk na jetë sa birë. Edhe ti ki kej fajt i ki birë. Pse më reune u majmun? Pse për ti që birë për borë, se më kom të shqit krovë në nëvër plash. Po merë dhe birë, që me bo? A birë ty u dash me domë vërësi, jo me t'falë. Pa e në birë se burgë është për bura. Ava. A i ki pa ata kur dalin për i burgë që tojnë, ka me bo një film për jetën tem. E tërna i në kur dalin për i këtujt e bo një film për fit. Oh, jeta pas ka vujtje në burgë. Ko be jeta vujtje në burgë në që 20 minuta ine? Ta shpa mëj me para minut që ka mu konë mas 20 vjetë. Që shpa thu, i hajna ka 20 vjetë? Lojnë nëse na dënojnë si pas njetë e tu në 20 pështojnë. Një me i kia. Ko, ko. O bira, e cim si së për jetë, hajte. Hajte, bira, dhe të i porën në masteja. O, haroba. Ani more mami Rina, sa ashtu kështu pandemi, o birë edhe përshlis në njekin, të në kushtet mira i kena këtu. Në bëllit dëri sot kryot pandemija, të në... Pandemi sotiri. Po të lutje në kry, e në në vëdos. Uf, familje, o birë me mujt me shkubre në burgë së mrekonitës, ati i kanë kushtet shumë të mira, ati në shvarnaj a bojnë, mi tirë në naj femë, në naj se me naj tërlat ka pak. Për i birë, e kini me në ikonë në qeveri me intervino? Aja, birë qeveri është në zonë me speciale. Ta është ka vakë me morë me që gjona. Telefonin s'ta qilin. Qia jetë në nonsë, për dy gjojnë ta që me bëndën. A Denis Dileri me të nëllot, a shetë edhe ko qikën të registru me në qia dhe qëtetit. Para rritje. A vujmë? Vujmë bre? Një me, ishë mirë mjë dhe thome me këtyne që jëmë allergjek në shimet këta. Mos po mdojnë në shime detit e pi upin dhe mililitra vjan të thijët. Ja, guf, për që shtë birë, na s'pa dalim i këtoj dytë për të buknazhe. O birë, ku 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 më haru mi a këty 30 euro borgjit ati në shqitore. Birë, birë, nga e kom një ide që dojmë birë me na qitë më herët. Po të pocitë më grushta një gardian birë, e të vetë sa më metë këto. Ku kredi? A, jeta paska vojtje, e dhemsh me jeta në bërgë. Ljoj dhe e shime në në. Përshëndetit tjo. Qërë po, jam ura gardionit për goja. Anë shme lukë do ka të vlovë jam. E shme përmi vlovë. Lema pak, në vlovë kam. Vic pak, Lema. Bof mirë, lirë, dan. O birë. Se s'ma le mëre veç pak? Da shumë tonë më halët. Veç dje me tonë ta qikë qeni nonën, qa kjo birë. Që po po shmutë?
Kjo, po vazhdoj? Po, hajde. A dhe rishka syzat. A pëti ka moda, a i ka borenët. Po, pak, të pas kelë shudore, na? Ja, të kësha shudore në shakon a nevas. A nëse e ke blishtë të pëti ka moda, bro? Po, vas. E për shëti rabirë vë një këta në kutia. Në gënit janë, në gënit. Po, në gënit, në gëtash. Qa është në rëndësi, në rrasë që pyjtë n Ju vesh më përgjigjeni, nuk dëmë thonë nuk planën që keni pas narkotik me vetë. E në okej? Okej. Qa? E të kujtë mi thonë që janë kone i qimë nëme. Se po më bë nervës me saba. Po neve në kanë zonë ato. Ka tri kjesë në bërgjepa, ka tërgjojnë da në bërgojë e këna posë. Vesh, këtë fara e këna posë, të kujtë mi thonë që janë kone ato i qimë nëme. Se po më bë nervës. Shumë përgjigjeni të herështë e vla. You have the right to remain silent. Anything you say, opinions be against you in court. Qëka është të gjithë? Në filma, din që e thojnë Amerikanë në arrestim, din që të sen e thojnë. Po, këto të thojnë momentin në arrestimit, gjithë. Nuk ka rëndësi kja. Ama, që të sen nuk në kanë thonë ata. Po, këto të thojnë momentin kur të arrestojnë. Nuk është me rëndësi kja, gjithë. E qëka ka rëndësi? Rëndësi ka, që në rrasë që pyrë dikush diqka juve, ju nuk përgjigjeni, ju që thonë nuk përgjigjeni pa e pas avokate. A këtë në kuptu? A kime shku në ikuna qa? Jo, gjithë, në shku kërkome, që kur të thire, një pysen, Ju thoni së fjallë, a e të më gupton? Ah, okej, të më thonë, nice. Okej. A e bo më në thirë në tretë natës, për shambull? Po në këtë thirë në të në tretë natës. You have the right to remain silent. Everything you say can be used against you. Qo kjo e gjithë? Po, a me thonë a qëto? Po kjo e gjithë nuk e thu këto. Tregoj sa të shme thonë. Këto. U vizionë me temën e di, adin nëse nuk e thonë që të sen, nuk gudzojnë me në mshirë mrena. Po, kje që ta thënë për fina në Amerikë, a nuk vlenë Kosovë. Aha, okej, se po kuptoj, bre. A e të kuptu ti, a shetë. Njo, a? Ti lirë dhe? Jo, ma asë jam gëtë nga e bile. Po, fenomenal. Ej, you have the right to remain safe. Qa kani ki, më në e ljo, po veç. Qa ki? Po tash, a dini, qëta? Jo, jo, më në përdojrë ta. Jo, hiqa. Nga, që të sen duhet me thonë dikom, duhet me lëshu vlavi jem kalëzëm ku duhet me thonë, edhe në dika duhet me agjit veni. Alin, kam, e përdojnë gjykatë, si të hen, veç njerë e bën yllën, po? E masën e e thu që t'jarë. E na okej? Ka dole, prit, para se yllën e bën të na e thu, ha? Po, njerë e bën yllën të na e thu shësa. E që ti që ishta që vinona me bu me dalë si lopa t'ju me edhe? Jo, mësë të fenomenal është të. Qëre, për mësë me tashti guhën, e ta jepim në një numër, edhe ti veqë i thu, e lidhë do të skankë për droni edhe e qërë. A vetim, që të sen, a më nëshme bo? Po, po, moj. A më nësh? Moj, moj. Po, ha? E, nëna në avokatit korruptum. Avokado! Po, unë e li piqinona që du më jepështu juve, që kësha nështu më kallë në bërgë. Po, kuptum? Shna fërfër shtu, karbizi. Shpo folë kështë, fiki tre mastera i gjikë të. A, për shine në. Hajde, për shine. Qau, tumë. Tumë. Hajde, shine. O, bjerë. Kush ke që këne? Tumë. A, jetë për pëllot vuajtje. Jetë edhe më shme qenë ka burgo. E lopë strejtë dhe këto, bjerë. Lujti krejtë. Ja, to pas yzat. Që e me të dhonë, avokati të, a të lopaj edhe 200 jetë ekstra në burkë. Kuku, a i qëra përshem e to? A birë të përdile. Qfa që e dranë? Ku para me në birë, këtë nërë që kanë thonë para e rësëm, para krishtit, ta shetutje kanë me thonë pas e pukës e drënëve. Revolucion kanë bo me drënë këta australianta. E më në strejti pak, a? Luvaja që i va nonu. Erdh, birë, erdh. Ku? Ku bërë? Qëraj, qëraj. Uj, a qëkoj të marune? Po, shko ti mashtre e rrugën, ec, shko në qërë. Po mi thonë? Shko, birë lunë, mo majmunin. Po zdi me vo si majmun. Po, ec, mërë mos më blokon aftë, ec, ec, ec. U shke përbëj si tu nëse i dion është asë në vërejnë që amën. Nalu,
Një mora. Kami. Tire, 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 mos në shenaj kush ma shpejt bit. Në në bërë të shkuj letra, në dhe. Pas ka pru edhe letra në nëncini. Ekstremusht, ekstremusht. Vërë, rënë shpinë. Hajtë. Faleminderit shumë, kitë fola nga Prishtina, na kanë qitë në prit o vlo, kjo kon e organizume komplet, edhe të dojmë shumë. Të fola nga Prishtina, mos harë, vlo veç edhe një përë si, një ujt tharpt ana. Po edhe një ujt thjesht ana për mu. Edhe një ujt thjesht ana për gizën, a për mu tharpt mës harë vlo të këmë. Po, o birë, thuj le të shkojnë të një shpitembeve, le të këqyrin, mu se ko maru që eshme në lëshut. Që je marë nore që eshme në lëshut, e po do? Po, thuj, o birë, se mës përjedh ujt e kojshit. Vla, mës harë, shko të gjizha në shpe, kësër, a, e ko që eshme... Ati ma shpejt, ma shpejt, tu je edhe, thuj edhe, le ti bon të falja në në stem, edhe le ti kalzon që kom shku për studime në Oxford, për politikat e jashtme. Shko të nona e gjizhes, edhe thuj që djallin e ki në Oxford për... Ati ma shpejt! U opret! Për studime, jashtë venit. Në thuj, le të shkon edhe në të pa me... Ata bina, le birma, le birma, le birma, argjove këtë fyshti për sene tua. Bë në pak ma, e birma. U kry, hajt, hajt. Ka pisto. Shtë një mirë letrën shtërëngo. Hajdi bi, hajdi prima shpejto i bol. Pa, bre, to birë, ka dalë. Nisë. Tr-tr-tr-tr-tr-tr-tr-tr... Psh, psh, psh... Nisë! Qa kjo i lop? Për nuk o më replom kjo me që u mesash? Qysh tir-tik-tik i qaq... A i lop, a qa je? Nisë, dranë! Po bir, a i majmuni kur të lëshon nisët kjo? Qe? Hajde! Hajde, shpi! O, shkaj! O, bir, arroa! Qe? Ja, shkaj, bir! Ja, haro, o, mëra! Hajdi bi. Tuna, lirin ma fali, ja mu shto... Kësherë mung, a gjagardian. Lirin ma fali, ja mu shtari rrugës, hapin se ndali. Ku është ajmëre, ku është ajmëj muni? Hajde, hajde se u kry! Hajde, Tuna! Gjagardian, një cënë se përshke më ngërë bëk. Hajde se kësi Tuna e ka dohësh. Hajde, hajde, u kry. Hajde se u kry misioni, bine. Bir, mizam. Kalzegen, edhe nësë ugun kësi që ka bojt armatem. E kalzegen e arre të orë për Shqipnis, jenë arme një farë pike t'i kënë. Në në veç kër i kam po të ushtarë të farë këtë bir. Para më në bir dhe ke mesh te, mesh zhengon të terë. Mesh... Qëfar kushtë të me honë kam pasë? A për të ngu për du me dalë? A për abje i mire, po. Që më nëni kush kam i vitu zilat në Amerikë, edhe pse Bajdeni? Trumpi. Bajdeni. Pse Trumpi, a? Se... Mas pori është edhe Trump, tani është Donald, tani... Ku birë që më ka po, a? Tani... I ka nën luftat në përbot, i ka këthi ushtart e Amerikës në Amerikë, tani e ka thur me gardhë Amerikën, tani... Mirë, Bajdeni kam i vitu zgjedit, se thonjë ka prej orde prej Kosovës, së të lëgjyshja e vetë.
Që e ka thu, bre? Pir, si kalzë kërkujnë, adin, tiri sot e kom majtë që ta sekret, ama ta kalzë aty se adin të kam kështu të temi. Që e ka thu, bre? Pir, adin, zdo 45 vjetë, presidenti Amerikës, që ka preordje të Kosovës, edin i fiton zgjedhjet. Ma mos fol. Ashtësor. Që shembol, son të me dekon, sy qelo mjesën me fitu Bill Clinton edhe njëherë. Ashtësor, ha? Ajna ka një mu fërë të qysh. Op, që është është. Mirë, se të me ta pa ta kalëzo dhe qëta. Bajdeni, është i Gjilanit, me preordje. Edhe ekstremi dajtë në Gjilan. O, pia ekstremi, ka ka një bjone, të më thonë. Po, di, që ta thash, ta thama, di, mëse mësë poharojna. Që e ka thuhu, bre? Ja. E vërimat e zeza. Ftoft paka? Zezat ju të ftoftat. A, jo, vërimat e zeza, i boj njerëzin. Adin, që i dojmë, për shembol, e kanë nërdzu aeroplanin, e kanë rëmby anijet, atin këtë këto sene i bojnë njerëzia, po e bojnë muhabetin me demek, mos me pas konflikt me shtetin, e agjunjë me demek vrimat e zeza. Atin, se po merë vrimat e zeza, e nuk po qetë kur gjo. Pse aji qimin unë e po merë, i s'po qetë, pse s'po qetë? Atin, viç pak dush me legjiku edhe, atin, logika që aty është. Sa me ashtë me dhe folë, Bir? O, Bir, ma ka huqë pak robi. Bir. Të tja të vite. Po. A dhe nga qëtën në Zvicër. Po. E kështë një shumë, mas 6.000. Po, a? Aja po bishtë gojnë e madhe, birë shumë. Se po thë puna e goje se kanë lona? Po, birë që të bën goja, së të bën kërkushe. A qështu është? Qaj linda, birë, të të dhe në të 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 vite, po. A, po. Të tja të vite, birë. Po. Ma ka po që ka lënë me dësh. Ku me ta bleni X6 të servisun në reskit kështu cakëm pakëm të kjo automuje. A përden? Kënë zicera? Ja, të qaj. Ose ka unë, jo, dëse jo X6, harë që përshpeku mjë shumë. I qësh me shku në Zvicërna? Jo, nuk e di, vëllaj, në birë shumë konë kërë. Nisi Zvicër është ta, për me njerë mas Dobërçani ti bjen që ti më konë. Nisi asë në konë, o birë, veç. Qështu kom një? Ku kusham ka popir? Ma u që krejt që tash, ku maronoj fort? Djem, kemi ta kemi avokatin e! Po, ku qëfar zoni që ke... Po, në mi të shëtë... Ma lëz, bira... E drakia, po këtë bira ka... Ku ku bira, ti këshin pas një fond që tash me të që eks? Ku qështu kujtu fond, ha? Ka në vetë... O, bile, kështu më kishë bëhë fytja? Bile, birë, masë i fondi, bile, të kishë më posë një lukë, veç pak me lakë, be, birë, se... Kë? Të më mund qitë goja, mësë me mujtë me dhërë, masë një gjithë. Isha, më të regëm, kush një ka marë Syza? Liridoni. Këpës qipësha, birë. A, me këta Syza, të bodhe të rashën. Êshtë da është da me këshyra pëhetën që si ki. Shmejti kanë zonë. Do më thoni një t'lirë, veç ju kanë dënu me ka 700 euro se cilin. Qa po thuhu, bre? Po. E, a o kry pandemija? Jo, qëta është kam njësë faza e dytës. E zdalë me qinë, onëm. Me shku me blenë një kafe si kokain. Në tinza në për mahala. Qifësha njerëzimin e nonës një virus të mutit së në hekën. Më gëmë të i zotri avokatë, së më herë të më duke të s'janë njësë mirë. Unë jam gazetor me profesion. E dhe ishta me ta bo një pytje, a moj? Po, mundesh. Qa me nënte, lepre, a mundet me pëshur i rriqin në vrap e sipër? Dhe me thonë është ngo, qko e pëshur, a me nënë që mundet? Qa është kjo pytje? Kjo pytje mu që me të qinë ome në shëpjoka dhe i qesë në kejë. Zaja qarë i keqë, ti pëmbosh avokat mu. Po mi posën e 700 euro së rrime ta heqë, bre? Qështë të djemë, do me thonë një t'lirë? Nuk dalë. Asuni. Nëse nuk doli këta ka sabalit, nuk dalja sënë. Të gjithë për njësë të cilë për bëthën e vetë. E të nej. Që në djemë, nëse në bëni cilë asë një auzhej ka një punë. Ashtë punë e ndërshme.
Shtetin zënaves për ndash me punoj. Ka për shqie nonën, dhe li ashtë. Gjeca. Gjeq? Afropa. Masi me të mletë. You have the right to asylum. Dhe në qëta me thonë jo. Në s'ke në ujë me thonë. E pëse më të majerët me thonë? Ta shtë lirua, Gjeq, në kënë ujë me thonë. Ani, a mu i me thonë të semaforat? Po, në shme thonë nësonë. Cëllë njërë? Të e gjelë vërta. Të e gjelë vërta? Po. Në më thonë, para saltës a mas saltës? Mas saltës. Okej, okay, anë i nëjës. Anë, okej. Okay. Mirë, super. E, si? Po. Ma si e në që të betë. A fërë ma vitë pak buzën, e shpejtë. Esë më, o majmonë, esë që dhe jashtë. Të bëjë gollë. Qipë që nënën e avokatit, asë njonin së nuk nashtin me kesht pëj avokatav. Ajtë mëre majmoni zonav, ajtë ikë, tungë. Përshëndetje shikues të nderuar. Jemi këtu me farën e flesh. Halakat. Se kish. Halakat po tëm. E tash seriozisht po foli pa shababë nuk ta komiuni. Ju do? Zona pasha shpirt na zona ona të të kombrej bir. Fat. Ça? Shinon në baseball. Furi daja. Ça? Jo, vëllai. A të vazhdoj? Po zë jam fëmijë normal bën. E dim. O në shëm. Përshëndetje shikues të nderuar. Jemi këtu me farën e flesht. Do të thonë me farën më të flesht. Pse lirë dhan? Nuk prej kanë bira, më bëha. Po prej ka vëllohi, nuk prej kanë, as prej kanë. Pasha nonën që e kom shpej, e kom lonë, nuk të kom prej kanë. Seriozisht e kom. Më të letë? Qa, bra? Qa? Nuk kuzhe, zhollë. Më më falë. A më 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 Përshëndetje shikues të nderuar. Jemi këtu me farën e flesht. Unë në kesh. Sa u burë? Dhe, qa, kitash, qa. Qa. A, mëj me vanë? Jo, s'pa vazhdojmë. Olo, më. Nësë jashtë, tash. Hajdo. Nësë jam. Gjitë. Mësë. Epa. Përshëndetje shikues të nderuar. Jemi këtu me farën e flesht. Do me thonë me njerës ma të flesht në Balkan, që njerës të flesht deri në palcë. I kemi marrë për qandës para burgimit, edhe kemi pru këtu marrë me punu. Kosh, janë së të pënaj alajen në kur. Ason e valla, po pritaj shumë. Ason së pënaj, se kena fërka me dëtë vra njërësit, ata e krymë punën tre, po të dëmi me gjithat, adin atë pushimin kështë që mos më takuna me bes, edhe dy palve, se ja ku mytë një hallë. A po këthejmë qandë para burgimit a petë, Aja, unë përnoj, unë përnoj qatë të ne. Qa për dëmë janë, një që ka të zëmë? Vishë këni mërana, sotit të ashtë viju ka të zëmë. Okej. Hajt. Ma ishtë të rrujnë. Shkërë, së në ta më shëj ka njerë, o bëdim. Po. Dhe më suprek, se më bëja i gore, a përshë? Ka njerë, na i në duës ta. Do të sejnë. Shë qërë, s'kam shpe. Kësha mytë. Këty kësha mytë. A, mëj? Te pesu edhe të punën për mu, ma bjanë rrugën në fund mujtë, au kuptum? Djema, o vesht, apo vini? Hajde, Karaceva! Hajde, Djema, hajde, hej, hajde. Hajde, bol. Së është interesant, në. Gjizë, paske vesh më nafsh ma hitë, sonda. Nonën Rencit. Nonën Rencit, Gjizë. Ishkoj nona. Shkoj nona. Në Krileva, shona. Edo, kërë në Krileva, zë birit. A më birë më nafsh të kërë vesh? Një me e kje. E të qërë qëtu? A qëtu je marrë? A o marrë qështu? Qështu rre, po? Qështu, po, jo bezpori qëtu. Heke, heke. Mësë po dujem pak, fëtof që ne. Le, le, borë, le, le. Qash, rra. Psa, po të rëdi të zha? Po, pa. O, atlet! O, fenomenal, jo. Qa, mësë po, dhe me më thonë që po do këna keq? Jo, të shumë një po do kërla. Ti a ljopja? A përshë që në një vetë, në edhin që me nëzje është tina, pëse po më rrënë? Ta më hapët bëjka. Po fatu lësu mi të shikë shabë. Gjë, jo, jo, mama. Shumë është nërvaz në shumë. Ta ne. Qështu pra të janë? Do me thonë, ma spori punë në parë që këna me bu, këna me marë që numër 049, 101, 108, Detailing Center, me bu shirë në Instagram, Facebook, të në tonë. 101, 108. Po.
Masa ne kena me marrë, dhe më thonë, këta punë të orë kanë me mësu juve, qysh me punu. Ta i bojnë tri punë. Dhe më thonë, pas cilim kemek i kjerët mëna. A kini kemek mas pari, ja? Në ma qënime. A kini kemek birë? Jo, s'kam birë. A kini kemek? Qa është ato? Lebe që janë, s'pas kemi kemek. Nuk kemi ama kemek. E, okej. Dhe më thonë, pas cilim kemek general i kjerët mëna, interiorin e kjerët. A me kemek a birë. Po da shka me lo kjerët me kemek mërana. Po jo, jo, pa kemek mërana, me pasru kjerët mërana, jo kemikun. Haran e kemikun. Pa kemika? Pa kemik, mirë. Okej. Pasrimin e kjerët mërana, polirin jashtë, edhe keramik coating. Sot tri pun keni me imësu. Okej. Pe këtë në punë torë, a janë regull? Pa, në regull. A vazhdojmë? Pa. Pja të regull, tash pa isjet, edhe na fejnë regull. Okej. Hajta, vazhdojmë. Do më thonë gjemë që kjo është makina më avull, që e bojnë a pasimin në veturës më nëna. A më kuptan. Vesh e mërë shpullën, e prejt. Opa. Falje, rrga. Te që abone. Qa kjo, Abir? Abir, që dhe bratar. A ti ullëna për mi, e qitë ma qitë? E, Abir, zë të prish. Po thëmë qëra vesha? Së mërë buri. Në së shku më poshtë. Valat mirën që ta mërë që desha. Ëp, e ke fosh i van 7 rrëdhë, Bir. Jo, 4 rrëdhë, iko. 7, Abir, që 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Po ti edhe që ta të gemë ti pjan një, adin, si që si. Hajde, t'ja njësin punës, qështaj. Qa këna me bubir? E merë qita. Po? Ja qëtë qita për mi, janë qështu. Hajde cilë e pak. Oh, hanë ku ku qa më të bëjka. Tënaj, birë. E merë, ja tru së fort qitu. Brrrr, da din shumë kur të shetë që u bo si pas shyre, e kap me qito. E fshin qështu edhe del BMW. Janë dronë gjinim. Shumë treba. Ane, aja, njësëm. Hajde. Shëma, shëma pak edhe mua. Ja, virjesës. Shkjo është do me thonë keramik coating, poza a pare punës. E merë sprejën, e vendosë shtënë, edhe hinë kjerët. Dere sa të pretë, vjen një gjyrë së i liberë. Mandej me leskë, e fshinë këta, edhe hinë fazës dytë, dhe si sprejën tjetër. Kër kryët që kjo, i të regon klientit që kjerë në konë brojtën prej shiot, prej borës, prej nëzetit, prej kurve në rrugë, prej insekta. A e të më kuptu? Po ndesh, sa është ta spjego, Allah? Spjego malë njarë se s'ka është kësajda, edhe më zbërtit, që s'o zonën. Ndrejku.